为替日报阿弗罗都开成的罗了呢，你比克尼些的来，看呢是的家庭的菜了，你卡比多了的里，那普朗你爱晒的白什么别的白什么也差了，你为这样不了的儿子们吃那不是买 energy 在玩到什么里。麦克德尔拉斯的普利迪斯是为替的对面你在 just， 看米福多尔的波萨车里是米吃能干 Kina 在西伯利亚，不了的是不来胡了屋里买着在是不来啥的爱对了，不了为替而里。Mirdita, unë jam Mimoza, mësuese e gjuhës shqipe në Universitetin e Marrëdhënieve Ndërkombëtare të Pekinit. Fjala ime e zgjedhur është paqe. Paqe për të gjithë njerëzit, të gjithë popujt në botë. Uroj të gjithë të mirat për popullin kinez, vendin e madh të Kinës, si dhe për popullin dhe vendin e Shqipërisë. Jam Wang Caixiao, profesor I asociuar I Universitetit Bisu. Fjala ime e zgjedhur është përparim. Uroj që popujt e dy vendeve të kenë përparim në vitin e ri dhe Kina me Shqipërinë të zhvillohen më tej dhe të prosperojnë. Përshëndetje të gjithëve, unë jam profesor Benjamini nga Universiteti I Studimeve Ndërkombëtare të Pekinit. Harmoni është fjala ime e përzgjedhur për këtë vit të ri, sepse bashkon filozofinë e lashtë konfuciane dhe mendje-urtësinë shqiptare. Shpresojmë që ky vit jetë sa më produktiv për ju dhe të keni sa më shumë fat dhe mbarësi. 我的关键词是平安，祝大家新年快乐，愿大家在新的一年里平安常伴左右，生活温暖顺心。 Përshëndetje të gjithëve. Unë jam Drita. Fjala ime për vitin e ri është dritë. 为天园以一粒 of the plot 的树立的星辰里的的 cat gjithmonë gëzime të vërtetëta. Viti I ri po afrohen. Harmonia e miqësisë kinezo-shqiptare I ndihmoft të popujt të ndajmë lumturinë dhe zhvillimin. Miqësia kineze dhe shqiptar të sëllohet të zhvillohet bashkë. Shpresoj që Kina dhe Shqipëria të bashkëpunojnë më shumë dhe të zhvillohen në vitin e ri. Viti I ri është afër. Fjala shqiptare është fjala kryesore ime. Gëzojmë që miqësia midis Kinës dhe Shqipërisë dhe jetë edhe më e bukur në vitin e ri. Në vitin e ri, të gjelimi dhe rritja personale, Kina dhe Shqipëria fitojnë. Dhe viti I ri është I qetë. Shpresoj se në vitin e ri, Kina dhe Shqipëria mund të forcojnë bashkëpunimin. Fjala kyçe e vitit të ri është dëlidhje. Në vitin e ri, le të mos kemi frikë nga sfidat. Uroj që në vitin e ri, Shqipëria dhe Kina të kenë shkëmbime dhe bashkëpunim. Unë uroj që marrëdhëniet midis Kinës dhe Shqipërisë të zhvillohen me daj, dhe miqësia midis dy vendeve të vazhdojë përgjithmonë. Kina dhe Shqipëria janë miq të vjetër, dhe kjo miqësi është bërë më e thellë me kalimi e kohës. 大家好，我的新年关键词是幸福。 Që të urim për vaqen një shpëlesa për të ardhmen. Në vitin e ri të shirojmë të ketë më shumë mirë kuptim e më shumë shkëmbime. Gjithashtu presim me baturim që Kina dhe Shqipëria të vazhdojnë të ecin përpara krahë për krahë. Të dashur miq, ju uroj gëzuar vitin e ri. Urimet më të mira. Uroj një vit sa më të gëzuar për të gjithë. Gëzuar vitin e ri. Gëzuar vitin e ri. 扎西德勒。 Gëzuar vitin e ri. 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 Gëzuar vitin e ri.